I pash një mesazh vrau të dashur, pendohet i riu shqiptar avokati zbardh detajet e fundit. Autori shqiptar i vrasjes mizore të së dashurës së tij ka mbritur në gjykatën e Pireut pak para orës 10:30 mëngjesit të sotëm nën masa dramatike sigurie dhe ka qëndruar në zyrën e hetimit për më shumë se 2 orë. Prokuroria e ka akuzuar për vrasje me dashje në gjendje të qetë shpirtërore, ndërsa avokati i sulmuesit në deklarimet e tij ka theksuar se 25-vjeçari ishte i penduar dhe i dërmuar nga përfundimi tragjik. Ai kërkoi dhe ju dha një afat për të kërkuar falje. Është e dhënë që më ka shprehur pendimin. Ai është i shkatëruar. Nuk do të doja të bëja një deklaratë parakoshme nëse ai kishte përdorur drogë, ka thënë avokati i tij. Sipas informacioneve, 25-vjeçari pretendon se si ai ashtu dhe viktima kanë pasur shpërthime xhelozie dhe se shkaki i shërit fatal që përfundoi në vrasje ka qenë një mesazh që 19-vjeçaria ka parë në celular. Kujtojmë se pas krimit, 25-vjeçari është paraqitur vullnetarisht në komisariat dhe është dorëzuar duke rrëfyer se ka vrarë partneren e tij. Ai ka pohuar para efektivëve se ishte xheloz për 19-vjeçaren dhe se kishte përdorur kokainë përpara se të merrte armën dhe të qëllonte 2 herë në kokë. Kam ardhur të dorëzohem, unë vrava partneren time, ajo ka vdekur në shtëpi, mësohet se ka thënë njeriu në polici.